Pas të vazhdojmë në videon, ju ftoj të, batuan, të në kanal dhe aktivizoni zilën e njoftimeve për të mos humbur asnjë video që postohet. Shpati i tha asaj se nuk kishte pse të ndërhynte në atë bisedë, sepse ishte diçka që përfshinte atë dhe nitën. Ai madje shtoi se Antoneta po përpiqet të kërkojë vëmendje me komentin e saj kundrejt nitës, që e cilsoi atë si ishte dashura e Shpatit. Antoneta u shpreh se askush nuk i ndalon asaj të drejtën për tu përfshirë në çdo situatë dhe se thjesht dha mendimin e saj lidhur me raportin e dyshës. Gjatë bisedës, Antoneta i tha shpatit që të mos e trashë zërin kur flet me të dhe të tregoj kujdes për mënyrën se si flet. Përfshirja e Antonetas në dyshen shpatnita u kundërshtua edhe nga Luizi dhe nga Fotinia. Ata thanë se ishte një bised me styre dhe nuk kishte lidhja ndërhyrja.